Me verifikimin e dosjeve të 11 antarëve të vetë, Komisioni për Lustrim në Maqedoni brenda një jave pritet të filloj punën, thot në një intervist ekskluzive për TV Klan, Agim Mehmeti, kryetari këti komisioni. A i thot se me lustrimin e dosjeve të antarëve të vetë, Komisioni do të fitoj kredibilitetin moral për të lustruar dosjet e personave tjerë që dyshohen se kanë bashkëpunuar me shërbimet sekrete shtetërore. Procesi i lustrimit është normale dhe është morale të filloj nga vetë vetja. Sa për të qenë të gjithë rehat edhe opinioni, po edhe ne antarët e komisionit, po edhe ligji kështu e parashë, se punën e parë që, lustrimin e parë që do të bëj komisioni, dhe thot do të ilustroj vetë vetën. Mehmeti vlerëson se mënyra më e mirë për të kalimin e këtij procesi tek shqiptarët në Ballkan do të ishte falja e gabimeve të së kaluarës dhe kthimi ka heardhmja, por thekson se me vonesën shumë vjeçare të këtij procesi në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri shtohen gjasat që disa persona që kanë bashkëpunuar me shërbimet sekrete të shpëtojnë këtij procesi. Do të thotë duhet të shqiptarët të gjithë njëri tjetrit t'i afalin të kaluarën dhe të kthehen ka heardhmja. Mirë po, ne jemi Ballkanas edhe të ne si duket vetëm Zoti falë, ne nuk kemi në gjendje t'ja falim njëri tjetrit. Supozohet se në Maqedoni duhet të lustrojnë rrëth 20.000 persona që kryen detyra publike. Emrat e personave për të cilët do të konstatohet se kanë qenë bashkëpunëtor të shërbimeve sekrete do të shpallë në gazetë zyrtare dhe ata në të ardhme nuk do të kenë të drejtë të kryen funksione publike. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.